Po mirë, i nom, dy nuse erdhën për ne herë këtë shpi, e shumë mirë që e bënëm dosmën bashkë. Oj bi vëllai mirë, hiç s'kom pas qef mu të dyjat për një ditë, se hiç kisha qef vetëm me martu djalin tem, vetë. Pse më nom ma mirë bashkë. Po, po, me nom, po, jo, vetë, kom pas qef me marrë nusën vetë, më të marrë tyje, po, bashkaria qysh thot, qashtu do të me shku. Se, S'kom pas qef. Ti ashtu ashtu je me e mirë se aja je. Se nuk që e sajna. E po, se s'kom pas qef mu bo dasëm për një ditë. Se kjo shka është kjo. Shqyr që të kom marrë ma të mirë, ma të madhe. Se nuk kjo ku me ja do ke... Do ke që ashtu, po një ti shë po të thamë, ti mos i thuj asajna. Jo, të E, në mos nga shka të thamë one, nuk bje keq. E, Mos u ngosh, ngu ato. Jo, no, ma mirë ty me ngu se ato. Se... Se e di që ti për keq s'më mëson. Ja, s'mësoj, kur nënë për keq, edhe po të kallzoj drejt, kam qef për mi kejt ti mu kon. Edhe ma e zuje, ma e mirë, ma krejt. Une nuk të lo punë t'rona me bo. Po nëse dikujna, veshu, mathu, për të gjithë mirë, Kam qenë me thonë, reja e filanës. Edhe reja kumrisë e mirë në mesh? E mirë, e mirë, po me e mirë se ti s'është e mirë, se s'bën me të livdu në sy. Se nuk e kam që, nuk e kam që s'pe du edhe ato, pa ja këna ta e më shumë e keqë shumë. Shumë, në shumë se po nani. Jo, dha heq. Ani, ani po fol me zë më duhet, po ti mos kallzo çka bujnë na dy vëlla. Jo, jo, e, Qështu unë kam qef nëna ti me konë me mirë se kejt. Se edhe djalin e kam mirë edhe ti je mirë, qashtu. E pse nënë po thu kjo e keqe e kumrina? Po ku më i bi shpirtin ma ka. A t'ka bo naj sen ty jo? Po qysh jo, po se di, po këta shka të i malli këtu bohet. Ja me mi martu për një dit, ja s'ka. Unë s'kom pas qef hiq. Unë thojsha ma mirë valla që martonëm për një dit. Pa i, me një hallkin lakmina kanë marrë. Unë s'kum pas qef. E qështu është aja. Shë nonën, shka të tha more, ti nga. Edhe më thoftë e unë gju një gjë, se unë gjë se u lyu dhe ati shka, që e e mu mëta, ti s'po punën ati, hiq, më s'po hiq, ti nga mue. Ja në qka të ushti, ma mirë më bjen. E, nuk më gash të komo të mirë, mos më gash, banë që dush për shë nonën. Rri burrit tan gati, rri vjehrrës tane gati, mos fol, puno, sa të mujsh me punu, qa mos mujsh, leje. E po thu që aja nuk don ty hiq, a? Hiq, dhe s'më don hiq, e ka kërsi që ti je ma e mirë se rjeve. Sa din dasëm, po do që po dëne. Ko ku shka është e lariqka shka është e. Jo pasha nënën ti, nga mu shka të thëmë. Edhe ka më dalë mirë. Qëto dhe bi. Edhe ti, bja nuk e njeh. Se aja shumë, inati mu ma ka pas. Edhe ma ka. Vele, vjerrivin, qka mos i shtiki për mu. Prej me mama. Po, vëlloj, pse unë me e kon me zuje, krejt. Edhe aja s'ka qef më pa për mi veti, hiq. Po unë e bele s'kum ni hiq. E kom kqyr hesapin tem, e kom kqyr edhe tem, e kom mshel gojën, kom punu sa kom mujt, sa s'kom mujt e kom lënë. E për qato nëna po thot, tash jemi ardhë dy nuse, mu vesh, mu math, me punu, me prit dikan mirë, mos me ranu me fjalë, që kjo është. Ani no. Ti e din ma mirë se une vëlla n'dasëm atë ditë edhe me mu mirë u sillke. Po e sillet qashtu se. Po thu veç u sill qashtu. Fillo si qashtu se vëlla hiq. Hiq të. Po sot na shkon të na shkon qashtu. Edhe hajt. S'kisha me dhunë për shanohën, fill qysh tham une. Ose nga kërkan. As ato, as ato. Me nuse fal, kesh punë të kini bashkë, mas jena bashkë, bashkë e kini punë, bashkë e kini fqisën, as mos ban shu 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 me ato me këto hiq. Ju no, sot kom naj sen, kejt ty vi A, posh, posh, a, s'posh, s'posh. Qështu. Se s'kim në mos shpi dikur s'më dolmi te, dolmi shpia tuna vetë. Se. Se pa ligj edhe mu nani. Jo, jo, unë po tham për mos me nani. Se boni nani, ti të na mo, na s'kena vend kërkun. Mm. E ka vëllin fisot. Po. E qështu i bi, kam qef mu përmen për mirë. Valla moj bi, hala për po t'i kallxoj do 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 kryesore shka janë për këto. Shyqyr i morëm dy nuse, si ja ma mirë, po hiq s'kom pas qef, s'kom pas qef që ju kom marrë për një ditë. Jo be na ma mirë për një ditë me na marrë. Po jo moj bija Se ma shumë njerëz. Po ti nuk i din qysh i njoh unë këto. As mo plaka hiq hiq nuk ban. Mall e kom pas një tishë me ta bli me thonë t'ja qes nuses teme edhe asajna u doke me ja bli. Kjo mo është pa kurrfar pune, kurrfar karakteri s'ka hiq hiq. Bash a mirë që ju kena marrë mo ma mirë s'ka nuset e mira po plaka nuk ban. Edhe mo Pi aty kum thonën amanet ja la kërkujna që mos të marrin dy nuse për ni dit ta di une sevdanë teme ma mirë është edhe për me ni harxhim qaty se për dishka kurgjo jo. E pse moj na mos na marr për një dit? Po jo bre bija jem, përpara dy par krushq që mu pas zatet në rrugë, kanë thonë ana janë largu me një onë, Se nuk ban, e tashti dy nuse për një herë po m'i bin n'shpi. Po s'um veten hiq, boll kesh ma madhja po apet masi këta burrat e kapën përpara se për këto bile s'e kisha bo men, as s'kishin guxu me m'livritën. Qështu po të tham. Vallai non, ti e din që shkojnë punët të do të më kallzu se unë sa e marr. Jo, jo, në, unë me të kallzu ty po. Ani, sa për Sy e faqe kishit të fol e mos u lira me ta. Nusja qashtu bani punt ha ha hu hu folni keshni mos t'ju marrin vesh se na na kena gazu dy anë. Kjo si dalke me me kojshi të të dal punë. Se le mo me shpi. Jo po shamu. Tër a po tham mollë e kum pas një teshë. Po edhe që tashti për shka t'kam unë n'dorë Ta blej një teshë, po ti mos gabo me të qitë. Thuj e kom marrë prej t'meve, se e di unë shka të mungon. Mall e kom pas bile një lirë me ta qitën, e me ta se, po unë kismet kam me ta pru lirën, e ti merresh ti ne. Kur t'vish pi tuve, thuj ma kanë bli ata. Edhe të dyjave s'mujsha unë me ju bli. Unë ma madhja, hajt, hajt çka të thot kjo? Jo, vëllai çka tham, unë e tham për nusën teme, jo bash për to. Edhe nashta kisha dashtë këta ma shumë, po kur po m'bjen n'mend çka kena bo me vjehrrën e saj bile s'po du me me kqyr me sy as nusën as këto. Pse dhe nanë çfarë bo me të? Pse ku kjo ngreke zhgjedh, unë s'e baj këta, unë e baj kështu, kështu kone fjale, pritojke bash mas mrami, unë isha ma e madhe, a kjo s'ngojke, qështu u duke m'u përla me to. Eh, qështu për shembull. Ani nanë mund të edhe ma mirë, unë të ngoj ty. Aja, aja thot, hajde me Ingjën, hajde te Ingja, bën qështu, qështu. Veç po, po edhe largove, mos e ngato, se kur nuk mëson për marë. Sikur vetë që çka ka bon përpara, ka munohet edhe ty me të Qështu? Ja, po më vjen keq se me bo me ni aja të na s'ban hiq, po Po të tham që qatë ditë që ta bi një teshë, se unë e heci ma shpesh se aja. Blej diçka ta bi në sobë ta la, mos gabo me thanë ma ka pru nana. Se nuk ban pasha mu. A për të mirë atë e mirë ball jeti, aja atë vete në rejt të çu, po çfarë ti as të të themrat e tua nuk vjen. Veç me punë munësh me mujtën ata, ato. Para sajna dil puno vyj e mos mos e le me dal aja përpara. Ndriçu vishu mathu ndash me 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 plas këto se kjo ku ja ka majt e qysh ka thënë ka me marr rejën teme ka me majt në rejën teme në shuplak dorës ti veç me punë munësh me kry. E, mëre, esne, mëre, esne. Allah ile. Po, shalloj, na e mon men kur u martu. Po, i na knaq. Edhe kushërit krejt këtu unë i patëm thirr, po le se kushërit, po baba jot edhe krejt katunin e kish thirr. Amo, martesa e parë që janë martu dy prej një shpije. Po, Jena knaq. edhe katundi pak kishin fol për ne di. Kishin thonë, si o e mundshme, djem me u martu si me kon vllazën. E, po qashtu duhet. A po, amon, baba jem me babën tonë. A, veç. Ishin fol do llafe, po... Kurgjo s'është? Ja kena bo 8 me 2. Vallaj po, edhe mu më hinën vesh pak do llafe. Kish fol, kish fol, Kadrija, Kadrijës i kish ardhë koxha inati, pse na di bashk, plus ma inati i kish ardhë si baba, e kish pre atë kurbonin ma të madhin. Po i ka ardhë inati se edhe që e kena thirrë këtë katunin, ka bo darsëm të madhe, kish hajde, edhe, po mirë ja kena bo, qështu duhet. Jo, jo, duhet me i plas katunin. Edhe, edhe, na, edhe baba e ka qu mirë me mixhën, edhe unë me ty Po e edhe me qujna ti mirë. njëjtë si me kon vllazin në atë shumë. Ti më ndihmon, mu unë të ndihmoj ti. Po duhet, Po normal Duhet. duhet. Se katuni mas e folin ka pak. Edhe mu e di që më banë të më thonë për ti. Që e ketë, kur të po të më feju ti. po, Që e ketë e fejoj e ti të la. Ja ka bo babës tonë me hile. Thash jo, jo, babës tem s'ja ka bo me hile, se mixha më pa thonë pa me ju martu të dive. E me e plas krejt katundin, as një herë tha nuk e lon. a di sha e ka këtë keq e katuni jonë. Mos me pas besht ta ngjesin. E me pas ta Me shkurtoj. pas ta shkurtojnë. Edhe baba pa të thonë. E, kur pa të dalë në herë me babën, me prej drun, Po, e pa të më taku edhe Kadrin. po. Kadria, di, si i tha babës. E, vllavi jo, tha, të mbashtroj, tha. Ti të la, tha, në fund, tha, djalin ton të vetin, tha, e fejoj. Hajtë se na i kam. Baba, baba e di që i tha baba. Ani, ani, tha, ne vllazën ina, tha, i dim punët ma mirë. Baba ka fol me, me ven. Edhe na që tash, kush mënohet më na shtinën me veti, do të m'ja kallzu venin. Po, vallaj, duhet. As babën s'ka pas kush që e don për mixhës, pas neve s'ka kush që na don. Jo, s'na don kush neve. E, vallaj, qështu. Qështu Ma vëllai. jep, ma jep pak unë me të ndihmu, ma jep. A, po. Ai zoti. ti. Jo se ma i zoti, po edhe Po, ti e bro, lo. s'na ma ma. Ani ti maj, unë i pres. Ti maj, unë i pres. Se ka dole, se po mi vron dur. Po shloj pak në tokë se edhe këtë baba nuk e paska shumë në i kund me klepit. E ka cokat. Për bajram, që ke bajram i madh e ka cokat, po e ka lëshu. Se e ka pas të kovoqi. O, a peshe. Ona, shona shin. Ja, nuk. Sakica e mreme është, po ti nuk i is mrem. E, edhe baba shkrum ka thonë. E, S'po ma do me sakicë, ish. hajde, jep ja një. Hajde, hajde në në. Po me në komës. Jo, jo. Që këshyra, a peshe. Mere ti këta se unë vetëm për gjojat jo. Me gjoja unë po ta shkoj ti. Te gjoja, po, me marrë E, që. te gjoja. Në lojë qështu. Po. Mere, mere do koshtë edhe shtref qëtu edhe ti, pa? Mi marrë. Jo, e, po elektriki qëto me pak. Po i pnoj qëto shumë ma mirë. A ke shku mi marrë drunt? Po, drun ti ku marrë. Loj, mu më ka met një kerë në malë. E, po ti ka met, po ti, ti krin qëto edhe ishim shku me e marrë edhe atë kërë. Allah ile ta... Hale be! Allah ile ta na... A di shka? Po, bërë. Mere be do koshtë. Qyre ku i ki që aty? Veç që t'jap ka pak, që shtu me ti. E, po e rom dërë. Ta hekëm qëta, mas anej ja shtrojmë. Se Qyre? A di çka buhet kjo e mirë me bu m'ja qit ara? E, po kur vjen koha e arave në erë, kina punë të drunve. E knaq kallamuqin. E vogël, vogël, po e mirë për ara. E, be Bajram. Hajt, t'i mledhëm shpejt e shpejt, bere të shkojmë edhe drunë t'i bojmë. Se s'ka edhe kohë. Unë kam e që e shumë keq, do shme ardhë më një mua dhe ti. A e di qa? E di qa e mendoj? Thonë, masi baba i ka mledh pak, nuk o edhe shumë kjo për me ja mledh, por me i meli pas ka mel, po ja lom edhe këta babas në ta boje, e po ne po shkojmë. Ani, moj e shton vish edhe do kohë t'ja qes. Hajt, shitja, hajt. Ho, ho. Ta shtoj edhe shton se të na vesin. Herë, që. 500 kilo e ka me ka. To me ku. Ho, ho. Hajde, hajde, shkujna një mamë edhe që të drunë se vëllo jam lodhë, s'un pita e nisë. Ho, ho. A i ke këshirë krejt këto? Krejt, krejt, po krejt, krejt mirë janë, i kom qitë në vi, kështu, plenja vje, ka kashtë ju shtruva, me hongër kanë, kanë. E, po. Qështu? Dhe, dhe. A, që ko e ko venin që tu e lonë. Hajde pa. Hajde, ka të kanë. Hajde. Eh, qa me bo, Bajram? Gjithë këtë ple kina hek. E, zoti ma. Këtë livadhet e kallamushnet me qëto janë të majtë. Po pa këto s'ka, s'ka bereqet. Sa kallamoqin e kina bo. Uhu. E kish marrë baba, e kish shumë mullin. Kur e pas ka marrë? Po gje, gje ma lipi kalin, tha, ma bjerë kalin, tha. Se deshoj, tha, kallamoshin, tha, në mullin, tha. Me bo mill, se s'ka edhe mill, s'ka edhe se. I kish marrë këtë koshat thotë i kish lanë. Po vëllai, koshat, pa një se vjen vera, bojmë apet ne. Vjen vera e bojna apet, po... Qa ke bon ti ka kje? Po se që dola pak atej ka, ka mali, pash dru, pash ato, u ktheta, qashtu me do të katunit u takova, bisedum pak. S'ka qa me bo, tanë ditën, A kish pas nëj sen ka ma holla në thona? po se be s'ka. Ftohtë tash njerëzit krejt të bo dru. O, si mu kujtu. He, E takova Kadrin, ha? Maltonin. Kadri janë Maltonin? Jom të kalu, tha. Thash Kadri, mu gabo me kalu ati. Kadri janë Maltonin? Po. Pasha zotin po m'duket po deshka me him një belos. Jo, e tha jom të kalu, tha, se më ka ra rruga, tha, për me shku. Se di. Edhe që atëhera, pa i mirë, pa të më kënaq që atëhera, pa. Edhe martesën kur e banë. O, këshi, pa e një na i kona lajnë. Shka je që shi, a, burri po. Këni ma jo që një martë, e. O, na, qështu, Këshi, se? e këshi, qysh je, a je mirë? Mirë, ti, Sa mirë. zotin në mbra. Kem të gjonja, je kom do pletë dhe seni, erdhëm qëtu, edhe qëto kishte drejtu pak se u bo shumë, edhe tana do të mjap shkip kallamu që të livo dhe u bo shumë. Po, e patëm llafin, bele sa kishte qenë llafin e martesës, tash shumë martu bashkë na dy, për një hera, Vallaj zotin e jo. të partë në katun që na martu dytë për një hera. Edhe u bo dorë se me mu dhe ti bile je konë. E more këshi, po dorë sot më dhe kini bo, po Po, veç, po shumë më këshi jep kishin pasi note. Se jo djem mixhës, po si vllazni nuk ndahi kurrë. Vëllai, si baba, me mingjën, si s'jo nda, edhe na di, i kina premtu njëni tjetrit, se nuk ndafna. E, që tha puna i natit. Po që ashtu, ha? Po një dy vjet, tre, ma shumë s'o merr mend. Hajde, mos u ba ma që po ti e ka një cigare çehrit, se jam konë dhe çehrit. Cigare çehrit ke marrë? Që Ah, një pashan, ja la, ja Që një direnin, Cigare sherit, ja Ah, diren. ko Ja, gjamotit që, që, pas që, une, kam une kam. Çehrin e pas keqe. Unë e Hajde kam. kallam u ka. Kall edhe një herë se s'po kall kjo virone. Ah. Kryesorja flejnë e paski hek. Dronët e kini bajt. Që ta vesh dimër me prit. Mu më ka met edhe një kerr dru në mal, këna me shku me këto me marrë kismet Allah. E... Jo që një ka dy. Për marak, të shka me bo une, se veç vetë. Ish pak, ish pak. Shka po thu që nuk ka kanë veç ata tre, po ma shumë, ha? Pa i tash, njerëzia po flasën, be. Këshish tash. Laj mirë, pa. Hajde shkojna ulmi që aty edhe mi kallzon ti çta çka kanë thonë, çka kanë thonë. Le, le këta këtu, më jep, më jep. Hajde, hajde. Lajle, babash kallzami kush pas ka fola, kush pas ka thona. E më këshi se po del të në mos e që unë po shti. Llafi nuk del pi meje, mos e ba marak. Pa i Kadria thë kena të vetën jashtë, jo kështu. Kadria, moj men. Kadria. Shabija që ashtu, Asllani që Veç pak, veç pak. Qysh Asllani paska, ba Asllau, ai, ai, ai i sigurt që të fjalë që ai t'i thonë. Po, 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 këshi unë. Po Asllani... Sa ne ta pauzit me ta? Ja nisi tha, ja dashma, ja qështë, ja a, ja kë. More edhe ti e di që Asllani kena hi, kena dalë, e ke Po shka po tham be këshi se që ati që pi Po ban mas shumë të mirë, që shka po Po ndodhë? edhe Asllanit baba qiti lopën ma të mirë ja dha kur boni darsa. Allah hile. Po, pasha As, Musafin. as një cent nuk i ka marrë. Na tha po ta jap ta livadhin, tha ta kullsitish, baba s'ja mura sa tha hajt tha se Asllanin tha e kom mik shpije. Allah hile, kush pas, kush pas ka thonë që itër? Për Tahiri e... Tahiri. Po Tahirit e në Tahirit i kina ndihmu. Një Shabani i mahallës poshtë aty e... Kë... Lej, lej, lej këto. Lej, mos më Pa e po, po hecin, se ne të mendu se krejt katundi po na do, a këshire. Pak e kina bo ma mirë pi krejtve, Nuk, nuk janë krejt sene që shihe. kushit me na fal, se ne duhet me hec, se i kina ne do drum. Tani këshi. e nisët Ma bani mo. Allah dhe mu se... Jo, Allah, kat me kat edhe fjalët nuk dalin, shami ke kallzu ta Jo, moj jo. besën. Qështo? U këj. Hajde, inshallah shimi për të mira. Faleminderit. Hajde, Hajde, ecim për ne mirë. ne na. Dile edhe ti na jena. Hajde, Kismet, dini më dhe jo. Për të Mos thoni mira. që i nikon. Për të Hajde, mira. hajde për të mirë, tamam. Hej që po du mu knaqë. U bana në dy o det, fillo knaqë. Ka që e mirë. E mirë ka që e mirë. Ta këshyri sonë. Qa po është në disponim? Ajde, Oj, gru, hajde. ta. Aaaa, hajde, ule, ule qëtë. Shka bone? O, e ca në të mirë, te qa bone, qyshi? Ua që, sa ta nditëm të S'ke lodhëm. t'jajë më rande? Pa, kështë të prit ty. Pak, edhe se edhe u lodha, kesh në barabar të drumë të sënë. Po jam lodhë shumë. E thash, po që s'po s'ke ardha lodhë, është priti edhe ty se. Edhe të ndrojnë anaj ma e se që dy javë që kjo ardhë, po na bje çdo natë që shto të bo llafe. Ti marrë qef njëri qetrit që shto shumë. Që bla, bla, bla. Qa bone ti, ka ke E ja? ca në që të vëlla me bjebën, me nonën të ne, të Ah. vëlla, A që shpo do këtë nëna? mirë, e mirë. E mirë, gue. Që le gue jam do të me qu mirë. A i keni mund e se në bo? Kom një mund, i kom, i kom fshi të sa, nësë në përshpe. A i gati, më të ka, më të pa edhe nona, më të pas në qefe, në zëmë, edhe Po. edhe një piqire pa keshi, që aja e knash nonën tonë ma shumë. Edhe kur gjam, punë të rëna s'ki binu si jame, Po. që të punë me kryt na për shpi, edhe kryt rahat. Masi që të bu puna i bane, çdo punë puna e kryme. Po, po, të njërën. Edhe me atë nusën e re, po ka le mirë. E qashtu. Me edhe, masi jeni edhe kunata, do një me qu mirë. Shto e kanë qu gjithë. S'ban, me do në i llafa, në i sen, se na kishin ma holla. Edhe qështu. Mas ke në i kushë, më ka thirë në i kushë. Se unë kështë e gjonja e nuk e, nuk e kum. Jo, vëlla, të njëri, kërë për s'e kom, as të ka lip, as kur të veç. Eh, mirë, pa pa puna, mirë. Shë që rahat e kashtë. Qenë t'ja pojtë gole, nesër kam e shku herën ca në pazar. Me marrë do duhan. E, qëto, qëto, punë të mirë. Po një të njëri a flenë, është ashtë se edhe ti e lodhë, edhe ti më që nesër. Dita shumë e mirë. Po shyqyr e kunat që u bon pak mi, me dalë për jashtë. Ja, së vera ku kam nxehtë. Na Edhe mizat me halosin hjek. Na, ku mu hekën, mrena nxehtë për për jashtë, jo vëllai na foka që i krytëm që të darsme i, kry, i morëm se bajagi ftohtë të fund do ditë. Ja, shumë mirë, shumë. Ja, Shumë. kjo ditë është mu majt men, e, që shkoj edhe vjeti, si thojnë ndimën e pa, Pa borë. pa borë. Lagështim nam ka pas, po pa borë. Ja, kina pështu, vëlla, mas e dosën e këntën. Mu të mirë. Po, auto që t'ju se po nerthi, po. Edhe më i di, nuk ka mojt mirë, as ju s'keni jetë, as na, as kush. Ja, po. Po, po. Shyqyr që ju pronëm në shpi, tash qysh t'ja jep zoti juve. Jo, po, valla he. Ja, mirë, mirë, ka mojt shyqyr, mirë. Mi bile s'po m'hijet mrena, po t'kallzoj. Edhe po lypi punë me bo jashtë. Po e gjamaj këtë ditë, me dizdimnit gati me, me shku e me s'mëra bore me... Po të na dhe gripnë valla na i mëtën me fëmijë me krejt. Ja, po. Me konë bora apet i kish loj, i kish rasej këto gripna këto. Atje që s'ka një kohë për pina qëtë. Edhe mu të mirë. Pa, ne bi, jani. Që zoja E, e, po, po. A peshe, fol për uki nuk i mas dhire. Qere, bi, edhe ti mjete me nere, edhe kej për uni. Ja, faleminderit që na i paske qi, vëlla. Se do më kesh të Jo. qu, thash ta pina mos edhe mu të mirë. Ta pina ka një kohë. Veç që boft mirë. Faleminderit, Inxhe. Vallaj s'po na jet mrena. Bash mirë ja pas ke bon. Që ne ke prun. Merre konok, merre. Ja po, mëse na i pruni vëllaj pe marmi. Se një me që tu dolëm për pak e metëm shumë. Edhe kjo hajrë bon se thojnë na i pruni që tu. Për shka jena gëzu që i kena marrë dy. Nu, se për një herë me na bon izmete. Ja po. E, Dhe shka ka ka të mëdhim qofa, ku me dit. Se qysh azar moti që herë po ndriqet, moti e trupi po dhem. Kur po prish tapet po dhem, nuk e di. S'ta ka kërkoson në të naron fijet. Na Ja. është edhe natën, e në falë. Ku me Se unë dit. keq, në shtë. jo, kalla jo me ditë e kunat. Nuk jetu rritën, po jetu plak. Ja la po. Ja, ja. Po, shyqyr i kem nusët, inshallah na këqyrin, po ku me ditë vëlla dhe këto. Po, na këqyshin faleminderit, mos na këqyshin. Apet faleminderit, këtu e din. Jo, më nëmë, tamam puna. Na që të punë e kena. Mi u këshyre, mi bo punë. Po, i bi, po, me pas, e di qëto men. Jo, më kujdes për juve. Shumë mirë bile. Valla, non, kena më kujdes për juve. Heq më se mirë. Inshallah ja u jep Zoti të morën, e do të më kujdes si për nënat e juja. Se edhe na s'jena tu rritën, po jena tu plak. E pritmi një, një, një punë për juve, një marifet për juve. Në t'ju merr dikush lakmi, më thonë lutë ata që i, i morën dy nuse, dy rejat për marak janë. Na kena shku mirë. E tash ti bile edhe ju shërqone ma mirë se na. Po, vëlla, nona të ka livdu. Tha grue e mirë. Tha kitë punë bashkë i kina kry, që sa vjetë ku nota, tha. Por, E në di në që drejti, tha s'kena pas ku gjo. e di që nana gjithë ka folën mirë edhe, edhe tash folën ashtë ishalla. Ja, po, dhe të ka livdu, tha grua e mirë. Po i bi, na kur se kena këqyrë ati, a unë me bo punën, po cila kena mujtë. Ke ka kry jashtë, për shembull, unë kum hi mrena, unë e jashtë ke mrena, fill, po unë ti kena bo, taman buka kon me kohë, taman çaj krejt e kon. Edhe ju kena qef qështu më kon. Çka me bo i bi? Edhe ka një edhe ne fjalë të keqen, ashtë e fulme, po gabujna, edhe ju duhet mos me gabu. Jo, Edhe i na. folët, trijet i folët. Ja, dhe na, besoj e qujna mirë. Që keni quj jo edhe na, besoj. Po sa ta qëni mirë, qaq mirë kena më konë, sa ta qëni keq, na drejton në Zoti. Jo, po. Veç ka një herë po duhet më kujtu dhe pak. Ma herët, ma herët, po... Apet po duhet me mlu do punë. Po çka me baj, punat. Kërkush, ata gishtat ketë njëjtë janë, edhe fjalët nuk janë njëjtë. Po ti tha fjalë, po po. Ka një herë edhe po kujtohen do do vepra, do punë, do... Veç mos mi përpush fort. Ato shka janë konë, kanë shku. Shyqyr që i kem nusët, e na këqyrin, na... Dhe shka kena bo bashkë po ja u spjegojnë aty nëse nuk ka mirë ato të përpashmet me, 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 po, Po na po kena qef mirë, më konë këtu. Edhe më na, mos më na keq hallki. E po. Ndashin me qitë faqe të bardhë, Se me, që ashtu duhet me shku. me evlatoni po, po del punë. Po valla, evlat e për linde, për rritë edhe mas mrami, po del punë, si me qikën, si me djallin, ka ardhë kohë e keqe, s'jam të i dasht pleq kërkush. Po isholla këtu nuk janë qashtu. Po tana kur të kthehesh qysh i kem djemt edhe edhe nusët bëhen. Qashtu, qysh ta bëni venin, edhe na. Jo, venin vjerat kur se bojnë për, për qashtu qysh po menon ti prona. As një vjerë s'ka qef me pa djallin një rejën keq. Ka qef më konë si, si cila ma mirë se shuqe. Me punu, me vyt, me... Besa bes për vete e keni, na te që tu jau kena pru, ju të shka doni bani. Po bi po për mi veti ki qef me po djallin edhe rejën. Kër kanë botë se do ma shumë. Ju mene qysh doni. Po në qashtu. Eh. Nona vëlla më ka mësu këtë, i ka mësu do sene. Po pak A në na del jo të sene. pak na, një moshë e mirë, mos i moshë për veti keni. Jo, Na jo. përkes që mësujna. Ato adetet shka i ki i ke pas, duhet milionën të babat e juve, në qind ju. Tash mu kthy qysh thujmë na, shka thujmë na, mu kthy për neve, me punu, me radit. Jo, valla, unë e te baba kom bo qështu e këtu s'ën baj qështu. Ato e keni me dije, shka të bani e keni për vete. Po, Ato huje duhet krejt në shpi milionën. krejt. Qështu nusja eme se aja po fol ma shumë, ati më duket hala po të vjen marrë me fol. Nuk ko marrë me folën, po marrë me bo do, do punë të këqija. Mu qu heret me mu vesh, mu mak, me, me thonë lumët ata shërnu se kanë marrë. Tani kunot se kjo vëll mirë. Kur të fol dikush nuk duhet ketë me fol për njerë. Edhe kjo i kunot prit ren. Vëll me i rinj gjithë që s'po ndërhyshin fjalë. Që tash ki drejt me fol. Vallaj non, unë me nusën e ri, mirë kam e qu. Qysh e keni qu të me punën? Inshallah ma mirë se na. Dhe ma mirë se na inshallah e qëni. Se që më ka kallzu nona, boll mirë e kishit qu jo, valla. Po, po. Po nona kur vjerat nuk mundohen me, me, me mësu për keq rejat. Ma shumë se qikat e veta duhet mi dashten, se qika po të shkon në shtëpi të vetën, nusën pe marrësh për. Në shpi tone. Tash duhet nusja mu dashtën barabar me evladin. Se dhe ju e keni lënë ka një nënë, ka një babë, ka një popçinën e keni lënë. Krejt familjen keni ardhë me, me kriju familje të re. E, kjo kohë e kërkujna qysh ka ardhën e kërkuj hiq. Veç mjeri ai që s'un ban mirë, e s'un ban sabër, se gja me veti s'po marrmi. Ani kjo kur pi hap krahët, unë e qështu, jo si qështu. Reja jeme. Nana, u lodha. Jo, jo, a mujte ti? Shka bone? E ca në qatë me nusën e re të kujtë punë. Po, a? E shka thajke ajo? Unë kam mësu nana qështu e... U livdojke. A thajke diçka ma, ma tepër për, për mu, se aja ka zanat me me përpush. Jo, vëlla s'ka përmend hiç nana. Hiq me besu vëlla s'ty pra nëse aja e ka mësu dhe ka a nite qysh tha krejt më ka kallzu më ka kallzu nana për për ty qysh ishit kon e aja shka të ka thonë unë e di krejt po s'ka kallzu qysh i ka thonë vjerra vet se aja e di shka fol për neve po ti mos i ngatu ti në kosh reja jeme qysh tham unë e ban. Valla ty nënë kom me ngu sipas traditat tua që mi ke mësu për me shku. Qashtu po shoh unë. Aja po livdohet ja kam nusën mirë e kështu kane ma drejt e ma si, po ti veç ngo mua hiq mos thojna se shka ka kovat aja sa u kon e reja, oh ku ku ishalla nuk ja kthen reja vet, sukur që ka bo me mua. Valla s'di valla nënë veç Shumë, shumë më duket dhe dyshim kjo reja. Ja, dyshim të e ke po, shka të fol vjerra vet, aja vetë gojën ja këqyrë. E jo me thonë, hajde nanë, se ka me të ngu, ka me të ngu, synin çelik bana, hiq mos, mos kujto që me të kap aja për pare mese. Po, po, normal, nanë, ty do, ty kom me ngu. Ti nga mu shka të tham, qysh të tham, Kry punët e tua me me ner fal kesh mos u ban që me thonë mshelt e me hasi se nana ty të ka dritë shka të muj e shka të di kam mu munu me ta qit në trup tanin edhe boll më ka met marak bile ni ni tesh s'un ta qita në qafë masi të dyjat përniher ja u duk edhe asajna ja heq. Po tash nona ka me ta dhon ty një, një lirë, ki me qitë në qafë, edhe thuj, nona jeme ma ka qitën. Se me bo me ni këto që unë ta kom qitë, që atëherë kallet shpia. Pasha mu. Jo, be nonë s'ke nevoj sa. Jo, se që s'kam nevoj, po unë kam qitë këta nusë re, merre qëto qite në qafë. Edhe hiq mos kallxo thuj. E kom pas kur kom ardhën, po s'kom guxu me qitën niher. Tej sa kom shku e kom ardhë e kom qitë sot. Faleminderit shumë nonë. Qite meniher në qafë edhe leje bash në të vizlan prej nate thuj që nana jeme ma ka qitën. Me shnet e bosh, a mos gabo me thonë se qatë herë mu më kallin, me benzen më kallin këtu. Tana re e vjerrë bohën, as ty s'dojnë me të pa as një kokër. Vallaj, kjo reja është shumë të vjerrën e vet. E Shumë ngon, shkon sipas traditave të sajna. e ngon e rifja, e ngon për që ato ka ardhën. Po mos u, mos u ban budall me, me thonë po valla qështu, edhe, edhe vjerra jeme ban qështu ja qështu. Jo, jo, hiq mos tani nonë. Unë e kom me ngu ty. Po ishalla se si thojnë, sytë në tytë i kena na. Tjetër kon kërkon. Shka të ban, e ki për veti, duhet me, me na respektu neve, me na këqyrën, çu n'sabah, bani punë, more mirë, veshu, mathu, del për jashta ftyrën çel, jam në rrallshëm me thonën, që kështu thu se me zor e kena marrën. Po, po, normal. Po, qështu pasha mu. Se fjalët e tyne nuk sosën kurrë. Shka kanë ba, shka kanë maru. Sidomos plaka, e tërë, ishalla nusja nuk shkon në trogin e sajna. Po dhe me shku shkon me vjehrrën e vet bashkë mas mrami, ti mos i ngo fort. Valla jo, nonë, s'jem tu ngo heq. Qashtu për shembull. Se me konë vjehrra ka, ka zonin nalt, ka gojle shumë, punë shumë, aja vetë s'munët, duhet me ngu, duhet me punu, se shka punon tash krejt për ty janë. Na e jona e ka pas, mos mujna, te qëtu kena mujt, ju kena punu, ju kena bashku, si thojnë, e banëm darsmën, e banëm me tana t'mirat, tash shpijën e ki n'veti, edhe mo s'e kam gajle. Kam u kujdes për ty. More për mua, për krejt duhet mu kujdesën, me dit ku po punona, qysh po punona, ku pe len teshën, jo me lon dikun e me thonë, ku ku harrova. Për, më, për harresë, ka dërma. Për pritesë, s'ban hiq. Për mos dije të mëson dikush, kur ti je smut e shohmi që je e smut, duhet me me intervenu, me thonë me të çu te mjeku, me të mu kujdes për ty, a kur s'dush aja është, aja s'paguhet me pare. Qështu me nënën? Oh, no. Hajde, bi. Oj, no. Hajde. Pa po bë një llaf. Po bojna ari e vjerrë. A një mirë? Mirë, no, mirë ti. Mirë që edhe ne që ti ka dront me Bajramin. Po bëshim llaf. Pak. A po të ngonë, oj nonë? Po më ngonë bëllë mirë. E, mirë, mirë. Shumë mirë të më ngonë. Ani nonë, ani mirë. Edhe mësoj arenet si shkojnë këtu, oj nonë. Po, oj nonë, po. Se du me të nga ti, me ma zbardh ftyrën. Po, po, ja, po. Se edhe tash me Bajramin qatë muhabet e bojshim, katuni për ne, kanë folë, naj kush mirë, naj kush keq. Amon, mirë, kryesorja, Mirë kina kalu, edhe menxha mirë, e preti lopën ma të mirë për na. E, po që, dosh me madha konë, dy nuse kina marrë. Po, vallaj. Ku ka ma mirë? Jo, s'ka ma mirë se kështu s'ka. Ishalla fill, po ishalla edhe kjo të ngan, e nuk ta kthen fjalën ja, shumë. Njerë për njëherë po duket mirë tash, edhe ma mirë ka m'u bo. E, mirë, no, mirë. Ti, Këshiri punët në t'i boje kjo, ti tash ke marrë nuse duhet me nejt pak në shpi tone, Jo, jo. me edhe shiju pak shpin. Po, po. E unë Se s'rri boll ke hiç. punu. Jo, po ti, ti të njoh nonë mo. Po. Që sa vjet po të njoh, ti E, more bitlum. Një send vetëm çohesh, hajt po punoj, po punoj, dil në ton, dil këton, vetëm po punon. Penile një. Po jo se tash punët e shpisë nonë, mos tani se i kry unë. Po nona me të pushoje pak. Se po ke punu. Na me inxhe kena me nejt, nusët i kena marrë. E, po. Nusët kanë që, kam qef mi mësu unë, qysh jena kon na. Ani, ani, edhe nusët në të shkojnë sikur ju dijat si këni shku mirë, jo me dal katuni me, me fol për këta, që i murën dy nuse për një rendi, e masanej fjalë me pas. Në të shkojnë si ju dijat si këni shku, si motra, që ajo. Qashtu është mirë. Non, ma bon hallall non se duhet me dalë se edhe unë pak do drum, i kom pa pregadit. Pusho bre bir pak. Ja non se s'ka kohë tash. Dita e shkurt e duhet me i rregullue non se gjynah Bajrami vet o ti i bon. Ani o bir ani si. Hajt non, nesër. Bile mos shteni, po në Jo, jo, me Bajramin mirin aty atë shumë. Parzi ti ndihmova pak edhe ai më ndihmon mu, super. Hajt. Ani djem, ani, ani. Hajt. Që të bje, sha folëm na, mos gabo, me ju kallzu burra, shka të thashën e tyje, se burrit në vesh kurgjo s'du të mishti fjalë të këqija, se s'dujnë ta. E po, çka tha për inqen, mm. se na, kur s'i kum kallzu në shka kena bo, shka së që ka kena maru. E, po mirë, mirë, qëtu do të mja bo burra, se të na burrat për pak rrokën. Mm. E pse? Po jo, çka folëm çtë me çtë nuk. Qashtu ndjerem, qashtu, qashtu. Nuk ban me me shti fjalët e grave në vesh të burrave. Se Dhe na bëhet me e madhe. Me e madhe bëhet. E nxjerr një kartë dalin gjashtë. Që kjo është, që kjo fjala që e thujnë. E na u folëm qëtu, qëtu kena me lanë. As mos i kallzo vjehrrit tanë, as burrit, as kërkun. Nona po të mëson për mirë. Për keq s'jam tu të mësu. Çka kom hjek unë e ti s'ki me hjek. Unë ki mue, te e nite djalin, boll ke punoj no. Po, që Tash rre, po unë s'rri. Ai më thot, po unë s'rri. Se sa të punesh, qaq ma mirë është. Po, ato punë të rona, që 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 ju kena marrë, na u kanë hjek pak. E moxhën që e keni këtë nuk? Po, e kena, kjo e ka pas baqinë, unë e kom pas moxhën. Mm. Po, unë e më konë me e vogla, edhe një here, Na s'jushtina në magje, keni me fshi ju boll, bile që të na keni hjek pak. Se une, aja baqinë ka gjonë shumë, unë e kom pas edhe magjen edhe fshisën. Ja, edhe gjonë boll keshëm që Po, edhe gjonë shumë, e qështu. Tash i keni hi ju fshisës, unë e gole se kam tesha veç, si sene, keni mi bo jo. Ani no, çka thu ti? Burrat kur të vinë aksham te oda, keni me bo izmet, Me nejt gati, pe. Me nejt gati, me shtru bukën, me çu bukën, qështë i sene. E nona sot mundet, edhe ju na, na keni hi nër krah, jo të entë, jo të fshisa, ka pak në një mëni edhe që kaq. E shyqyr që paske dalë po dru qëtu në borë, se ju për mal, heq. Vllai, edhe për mal, edhe për katun, na krejt jena qëta. Kush për për mal, ju se jeni martu, mo, heq, tak, s'keni dalë për jashtë, heq, menoni që veç me gra. Na jena martu, jena kurtaliq, po kallzom ti a i ke bo drutë e tua. Jo, unë i kum bo, se unë e martu s'jam, e tu prit. Edhe na i kena bo kizmet edhe do kena me shku mi marr. Jena bo pak demela, po... Alla ila po më kallzoni, qysh o që ke ndjenja mu martu, unë e hala s'e kom provu. E, qysh o ndjenjë, kallzoj pak, kallzoj. Kallzoj pak. Ndjenjë mu martu, vallai shumë mirë ish. Po si jena martu na di, krejt katuni inati po na e keni. Ma mirë se mu martu mi marrë dy nuse për një ditë nuk kish. E me djalin e mixhës na, prej fëmi, pa me kon koha për martesë, e pa të mendu, kur do vere koha për martesë di lutna babën, di thojnë edhe ki babës vet edhe unë temin, si me na martoj për një ditë. Po, tash zoti na martoj për një ditë. Jo, jo, po, mirë që jeni martu. Po pse s'po dilni prej shtëpisë, kallzoni ju mua. E, pak prej shtëpisë, pak prej shtëpisë tani sa jena martu. Ja, ju veç mrena. Erdh dimri, ju veç të dru në oborr, se për në s'kini Po drutë i kina bo para martesë. Ato, lopë që i kini lënë arë, mo. Se dike. Nuk e di ti, kur të martohesh tani ki me ra sikur na qështu. Hajde, kallzom, kallzom, vallai veç qysh është, se unë hala s'jam martu. Knaq, na fill po knaqmi. Po zot. Pasha zotin. O, jena tu pas vullnet edhe në sabah kur po çohmi fill po knaqmi. Qaq shumë vullnet që po keni, s'po dilni pi shpisë hiç. Po ani, ani, hajt. Ne se s'po dalim pi shpisë, po mendoj se edhe drutë n'mal mos u kina me i pru knena. Po me që veç me gra keni mund të ja. Haj zoti, haj re bo. Bajrami, po Bajrami, po kam qef me provu. Bajrami po rrin ma, ma shumë po rrin në shtëpi Bajrami. Unë isha me babën te drutë, i bonëm drutë, tha e thirim Bajramin. Jo, thash leje Bajramin e të rrijë në shpi, se unë po vi me ti. Bajrami ma nxehtë te shpia se në mal. Po dhe po. E. Bani, bani hajgare ju me mu, tash unë tu dasht me ngu ju dhe, i bani hajgare me mu. Po. E s'jam i martu, të na... Hajde se del vakti edhe ti martohesh, mos e bën merak. A po thu që edhe unë se për jo qështu si ti mrena s'dal. A, që që të na marrë lakmi neve, që ashtu ki më bo sikur na. Po, ki, ki apet e ka më ndryshe si ki o njo, ki ka me met edhe pa dru ka me met. Qa me bo ose? Ja më se s'jam bashkë sikur jo në dal. Edhe, edhe na, edhe ne thoshim dal, po baba kur na thojte, o, si t'ju martojmë, kini mi lon me livadhe, me gjoja, me dru, krejt. A e dini kur jeni kon për herë të fundit e lodhë mo? E lodhë. Ja Allah unë sot jam kon. A, va. Jam kom hjek plehër me sabah e ju kom qit tagji me hongër. Bele njona kish pas vra komën edhe u bona marak po. Mirë, unë unë i i nej gati çdo. Sa sa po çohesh? Kam tet. Tetë ora po shoh. Po mos i kallzo ti që tash. Ani më mirë se s'po ma martohet edhe ki porin që ashtu pa martu porin se tu. A po shtëri të po çohet ti pori në mëngjes ajo. Ja lloj ja. Unë ja për veti. I kom nreq punë për marak. Unë kom pa tjetër me u çu në mëngjes, me e kall shporetin. Na kur na kom pa martu, i çojshmi herët, edhe dajshmi në mëngjes së poshmi, po jes, tash mos pjeshë. E, po. Unë apet po dal, ki u hup krejt se. Tani? Qetër kohë kon pa martu, qetër kohë ka kanë që tash. Se kena provu po. Është e njëjtë që dielli apet po nxeh hitin vend, çdo. Hajt se kur të martu është e provon ti. A, kur të martu është o tjetër sen pra. Nëse po thu që ashtu, se dielli apet apet po nxeh që njëjtë. Kur të martohesh pelana del ti hiq, ne apet po dalim na na sheti. Ne vim te ti, ti vin te na. Le to me knu ku nuk t'shkon zoni. Hani, hani. Qysh doni? Qysh tani? Unë, unë vju ngaj, masi hala s'e kum provu. Dosh, dosh, më në ngu, hajt se ki më bo sikur na edhe ti. A di shka mu ka kujtu? Masi na di jena martu, po. ti pa martu, po të marrim edhe ti, shkojmë bashkë te drunt, i bëjmë drunt gati, i bëjmë shpi, edhe atëherë kshirna edhe ti me të martu në i kun. Po jo, që është ka, Se, ka e di pse? Ka me ka armi një mu, ka armi vetë një mu, se ju si kini bo drunt. Po për që ta thomë unë ti, ti bëjmë drunt pi mali këtu, se sot kohë e mirë, sa s'na ka zonë dimni fort. Se kur s'bere dimni ne edhe pi shpjes po dalim. Ja, ja, mo jo heq. Lojna po demela pak, pse na martu po. Aj, zot. Se dia lakmia të graut, a diçka. Ja, diçka po. Po, kishe bon hajre edhe ti më na nimunive pak. Edhe na kishmi këshy na imsit një naj sen për ty e. Tash, tash, pse jeni martu jo, unë apet ju kam shu. Po na apet, apet jena qysh jena. Edhe na të kena shak. Po, po na... Po nejse, jo veç po rrini pak ma shumë mrena me gra. Ani, po na po të thonë, na po të thonë na sot me na ndihmu, si ta na kur të martohesh ti ne të vim të ditë bashkë të të ndihmojmë se ti edhe padrun ki me me. Ani theki për e të Pa si ja vitë të kom të sojna, bre. I prunë që atë kofe u bëjke si palus. Po kjo, kjo, kjo është si sikur... Si drugës është. I kështë po thamë diçka. Ria jeme, ria jeme, ria jeme. I bën të sene tinëza i bën, po nuk e njeh kërkush. Kujton që e bën si rijen teme. E, biti, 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 që të kofe, në zi që ne i pruni. E, kofët, a beshe, kur ti bjen pa i, pa i thonë heq, a i na si thamë këta, pi bi të kofe, e thiki, pa i thonë heq, i pruni kofët. I na qyre. Se një unë e këto keq se shka është. I vje i nati shumë, po se di që kena nejtë bashkë të i tash, se se di që kena nejtë. Ishalla që të trijet masi kanë orë bile na dojnë edhe hajtë. Nuk, nuk rrime mja, më ma qa krytë, gjaka, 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 gjaka. E gjithmonë më ka pos inati. Po shka ka pos këtë inati, nuk për di. Se shë se këmë nusën e mirë, më po do më tranu. Se ke jemja ma me e zvjetë, me e zuja. E kja, e inati. I ka punë që të kafe, a ne kja tha bëllë mirë. E në atja bi ka një kafe, ja hini. E, peshet që i pruni kja. I na qërë është. Aj, se ja ban vetit. Unë e kom dëru se kërkush se kish dëru. Mlate, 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 mos po shkon. Edhe bëllë ma mush ma, dhesi. Edhe ato e shuj se kush o mirë, kush o keq. E she. Dhe shke më bo mirë. Po po do të mja shullën një na shoqës. E s'ma ka qu punë e kom shu hajt. Me e vogël jam konë. Se nuk e duraj, ja kështu fëll tash mo. S'po moj vëlla mo. Që të thirë, të thirë, të thirë me fjollë. Ma ke se me thirë dikan s'ko. Tash janë ardhë nusët. Vend që mi dhonë fjollë të mira, fjollë të këqija. Për budall mos të më ka hangër e. E, ani shumë që këtu, ja na kena bo kështu, ja kena bo kështu, edhe krejt ja kish kallzu rejës vet. Më kallzoi nona, e di unë qysh i ka kallzu aja, as i ka kallzu zezat e veta qysh ka ka bo, që vallahi as burri vet s'e njeh sa e njoh unë këto. Ku, ku mos i raft hise kërkujna. Po mjera aja nuse që i ka ra hise, e s'ka shka me bo që tashtit. Edhe aja ka mu bo ma zi se vjerra vet. Se kështu do ke ngrata boll e mirë, po me kon ka me hongër bukë e me çu jetë. Aja nuk është e që është e lodhshme. Kjo pale s'arrnon, kjo hu ku, ku përton zezën. Shyqyr, shyqyr që ishalla dahen edhe shkojnë shpejt veten, se kocën ma ka hongër kjo, a? As, as, as shtat shkina me kon s'kan bo se kush ka ka bo kjo. Po ndasht, hajt, unë me rijen teme ta çoj mirë, të na ka t'i shoh këtu bile knaqna, knaqna. Se God, u zot, as ëndërr mos mos redit, çka bajke kjo sa u kon e ri. Ani, ja, na kena qu mirë, a kur i thash une, a, a fjala, a fjala, thash, jo fjala, jo, po po më kujtohet edhe puna, shka ke bo ti, ka ke shku e shka ke bo maru për neve, shka ke bo. Po ndasht, ani, mirë e ka. Ishalla provohet me rejën e vet, e sa për mu, unë bile jam e knaqt për veti, gjatë keq s'i kom bo kërkujna edhe qysh jam edhe ma sjelli zoti, edhe nusën, kjo ngrata si bugulinë është, po ndasht. Ishalla m'del e hajrit, se s'i marr lakmi për kurgjo. Ani, reja jeme është e mirë, e drejtë, e kështu kone. S'po du, mos e ka përpjek zoti për ty, a? Hiq me më. Ka më bo më beter se ti, hiq më sojna.